Shikues të Channel One, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Jemi zhvendosur në këndin e intervistës së mbrëmjes. Sapo është bashkuar me mua në studio zonja Mimoza Hafizi, kandidate e Libras. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Si po ecën fushata? Jemi në orët përmbyllëse. Jemi në orët përmbyllëse të fushatës. Ne dje organizuam mitingun përmbyllës, aktivitetin përmbyllës, so themi. Ishte një festë shumë e këndshme, e cila përmbylli një fushatë, unë mendoj që ka qenë fushatë e shkëlqyer e Libras, e organizuar në atë që kemi thënë kilometr pas kilometri në qytetet dhe fshatrat e Shqipërisë, ku kemi takuar me qindra mira shqiptar, në këmbë, derë më derë, dhe dje ishte finalizimi i fushatës, i cili na dha shumë energji për të përmbyllur edhe këtë proces të zgjedhjeve të 25 qershorit. Nga trokitjet në dyert e shqiptarëve, çfarë keni parë, keni kuptuar? Ne në fakt e njohim realitetin e Shqipërisë, por komunikimi me njerëzit gjatë fushatës është shumë i veçantë, sepse edhe njerëzit janë sensibilizuar për të diskutuar me politikanët, por edhe është një moment për të shkëmbyer rreth programit elektoral të partisë politike. Në rastin tonë, ne jemi futur në fushat me një program të konsoliduar mirë në përputhje me objektivin tonë si një parti politike e qendrës, e cila mbron interesin publik, dhe në bashkëbisedim me qytetarët ne e detajuam, e përpunuam të program, edhe kapëm sigurisht edhe kapëm sensibilitetin, ndjeshmëritë të qytetarëve tanë. Shkëmbye me ta shumë ide për të ardhur për parlamentin e ardhshëm të Shqipërisë. Unë mendoj që fushata elektorale është një periudhë shumë e këndshme dhe e domosdoshme për çdo politikan, sepse është momenti kur një forcë politike kristalizon gjithë vizionin e saj për 4 vitet e ardhshme. Cilat ishin në këtë fushatë elektorale premtimet më të forta të Libras? Po, premtimi ynë i parë është vendosja minimumit jetik. Është bërë kauza e Libras dhe ka marrë fizionominë e forcës sonë politike, nisur nga fakti që ne prej muajsh këtë projekt ligje kemi paraqitur në Parlamentin e Shqipërisë, kemi mbështetur fort, kemi debatuar në komisionet parlamentare. Projekt ligji jonë dhe kauza jonë nuk arritet të përmbyllej në Parlamentin e kaluar dhe u kthye në moton e fushatës elektorale. Dhe sigurisht edhe të objektivave të Libras për parlamentin e ardhshëm dhe për 4 vitet e ardhshme të qeverisjes. Arsimi publik, shëndetësia publike janë shtyllat të rëndësishme të interesit të shqiptarëve, të cilat ne kemi cekur në pikat kryesore. Kërkojmë të dyfishojmë buxhetin për arsimin, dyfishimi i cili çon në parametra më normal të financimit të arsimit në Shqipëri, pasi financimi aktual është, të themi, në nivele të mjera dhe që nuk mbulon as nevojat themelore të një shkolle normale në Europë. Ashtu siç e kanë edhe gjitha vendet e rajonit pa llogaritur vendet europiane. Përmes dyfishimit buxhetit në arsim, ne kërkojmë që të kemi shkolla më të mira, mësues më të formuar, programe më cilësore, të kemi laboratore, të kemi biblioteka, të kemi salla sporti, të kemi infrastrukturë normale të mësimit nxënësve, të kemi një distancë të pranueshme të nxënësit nga shkolla. Kërkojmë gjithashtu që arsimi i mesëm të jetë i detyrueshëm për gjithë fëmijët e shqiptarëve. Objektiva të rëndësishme ka edhe arsimi i lartë, kryesisht universitetet publike. Për gjatë viteve të fundit shkollat, universitetet kanë përjetuar një rritje, të themi, shumë të papranueshme, gati dramatike të tarifave të shkollimit të studentëve, të cilat kanë çuar në pamundësi të shumë studentëve që të vazhdojnë në arsimin publik, pra të formohen aty ku shqiptarët investojnë për fëmijët e tyre, për arsye të pamundësisë financiare. Ne kemi premtuar përgjysmimin e tarifave të shkollimit deri në zërim për një kategori të madhe studentësh. Edhe për shëndetësinë ne kërkojmë që të anulojmë koncesionet abuzive dhe të pashpirta, të cilat thithin fondet destinuara për të smurët, për njerëzit në nevojë dhe i çojnë në xhepat e klientëve të qeverisë aktuale. Ne kërkojmë që gjithë to fondet të cilat shkojnë për klientët privat t'i kthehen publikut, t'i kthehen nevojave të njerëzve. Kemi parashikuar gjithashtu një riformatim të taksave
të cilat do të ndihmojnë shtresën e mesme, sepse libra është fuqia e shtresës së mesme, synon në ekuilibrin social të një Shqipërie teje të polarizuar aktualisht, një ekuilibër i cili do të çojë në fuqizimin e shtresës mesme. Fuqizimi i cili ndodh përmes reduktimit të varfërisë dhe rritjes numrit të njerëzve që kalojnë nga shtresa e varfër në stresën e mesme. Jemi shumë të fokusuar edhe tek shtimi i popullsisë, edhe tek emigracioni. Shqipëria po përjeton një ulje dramatike të numrit të lindjeve vit pas viti, sepse familjet shqiptare, familjet e reja në kushte të dekurajuara për të qenë familje normale, strezat, një çifti normal me fëmijë, po hezitojnë të kenë fëmijë, dhe nga ana tjetër shumë shqiptar largohen nga Shqipëria sepse janë pesimist për të ardhmen e këtij vendi. Ju i njihni ato shifrat e fundit të sondazheve, të cilat tregojnë që më shumë se gjysma e shqiptarëve duan ta lënë vendin e tyre, një situatë e papranueshme, sigurisht që vjen nga keq qeverisja e këtij vendi, nga drama që politika i ka shkaktuar Shqipërisë, por nga ana tjetër, pra gjitha faktor kanë çuar në një problem të madh atë që quhet shpopullimi i vendit tonë. Prandaj ne japim sinjale si forcë politike që jemi shumë të interesuar që Shqipëria të rritet në numër, pra populli shqiptar të mos paksohet, po populli shqiptar të rritet, sepse vendi ynë i bukur ka mundësi që të ushqejë dhe të bëjë të jetojë në begati të gjithë shqiptarët që lindin edhe rriten në këtë vend. Prandaj jemi të fokusuar edhe tek emigracioni, ne kërkojmë që t'i krijohen kushte shumë të mira emigrantëve shqiptar që të kthehen në Shqipëri, të investojnë gjitha kursimet e tyre, të investojnë në sektor të ndryshëm të prodhimit dhe të ekonomisë, sepse në këtë mënyrë do të fuqizohet ekonomia e vendit, por edhe këto forca shqiptare të cilat janë larguar dhe jetojnë larg, le të kthehen atë dheun e tyre, të sjellin gjithë dijen, gjithë kulturën, gjithë demokracinë që kanë përfituar dhe ta investojnë në atë dheun e vet. Programi ynë është shumë i gjerë, po unë preka disa nga pikat kryesore të cilat shqiptarët i kanë kapur, i kanë ndjekur qoftë përmes komunikimit ton mediatik, qoftë përmes takimeve në fushatën ton kilometër pas kilometri, dhe kjo është arsye që unë besoj se shqiptarët janë optimist për të votuar forcën tonë politike, Libra me 25 qershor, numri 18 në fletën e votimit. Dhe cilat qarqe mendoni se u mirëpritet më shumë? Po sigurisht është Tirana. Sigurisht është Tirana, sepse Libra ka lindur në Tiranë dhe sigurisht kanë qenë qytetarët e Tiranës, inkurajuesit e parë të lindjes së Libras, dhe Libra i detyrohet shumë Tiranës, por edhe qarqet kryesore të vendit, ku Libra është shtrirë për një periudhë shumë të shkurtër, është shtrirë kudo. Pra kemi mbështetje shumë të mirë në Tiranë, po kemi në Shkodër, kemi në Korçë, kemi në Elbasan, në Fier, në Vlorë, në Durrës, qarqet kryesore të cilat e kanë ndier fort prezencën e Libras në këta muaj të ekzistencës së saj dhe sidomos në këta javë të fushatës elektorale. Pa harruar sigurisht Lezhën, në Lezhë jemi shumë mirë, në Berat, Gjirokastër, Korçën e thash, besoj se harrova se është shumë e rëndësishme, Dibër, Kukës, jemi prezent kudo. Kishte zona ku kishte edhe njerëz që ende nuk e njihnin si forcë të krijuar? Jashtëzakonisht pak. Ka shumë pak shqiptar të cilët nuk e dinë se Libra ekziston si forcë politike. Tjetër është pastaj impakti dhe mendimi që kanë. Kjo varet edhe nga shtresizimi social, unë e kam ndjer nga kontaktet me njerëzit, se sigurisht që njerëzit më të formuar edhe njerëzit që jetojnë në komunitete më të mëdha janë më të prirur për ta kapur mesazhin e ri, është normale, dhe në këto kategori njerëzish sigurisht që Libra është më e njohur edhe Libra do të ketë shumë më tepër vota, por unë besoj se mund të jenë tepër të pak shqiptarët që nuk e dinë se forca jonë politike ekziston, është e pranishme dhe kërkon që të votohet me 25 qershor. Në fakt besoj keni ndjekur edhe sondazhet, qoftë në rang kombëtar, qoftë në qarqet kryesore të vendit, nga Hypermarketing dhe Ora News, kështu që duke qartë që ishte surprizë edhe Libra
edhe pse përqindja e vogël, por si një forcë sa po krijuar. Unë besoj se jemi shumë më mirë se sa sondazhet, sepse nga ato sondazhet tona, nga kontaktet që kemi me njerëzit, megjithatë ne dalim edhe në sondazhet e publikuara edhe të organizuara nga disa kompani të ndryshme, ne dalim forca e katërt politike në Shqipëri. Mund të avancojmë ndoshta varet të zgjedhjet e 25 qershorit, mund na çojnë edhe një hap më përpara, por gjithsesi ne tashmë jemi të pranuar, besoj nga gjithë, se jemi forca e katërt politike në Shqipëri. Pritshmëritë tuaja bazuar në sondazhet që keni bërë ju vetë si forcë, kontaktet në terren, cilat janë pritshmëritë? Me sa vende do të përfaqësoheni në parlament? Ne presim për te dëshirës, domethënë. Pritshmëritë konkrete, reale. Nuk është e lehtë që të japësh një përgjigje të saktë, sepse pavarësisht se unë jam e shkencave eksakte dhe gjithmonë pavarësisht nga tentacioni politik të themi, unë kam dëshirë që të jap atë çfarë mendoj se është e saktë. Në rastin e Libras është e vështirë ta thuash se është forcë e re politike, nuk është provuar asnjëherë dhe nuk ke një pikë referimi nga të nisesh. Por unë besoj që ne e kemi plotësisht të mundur që në parlamentin e ardhshëm të kemi një grup të konsoliduar parlamentar. Në fakt, e parë në tërësi kjo fushatë elektorale, si u është dukur? Çfarë ka pasur ndryshe nga fushatat e kaluara? Në këtë fushatë gjëja që unë e quajt papranueshme ka qenë mungesa e debatit politik, të cilën e kemi ndjerë, kemi dashur të debatojmë të gjitha forcat politike, kryesisht me forca qeverisë, kemi dashur të debatojmë ne si parti politike në opozit, kemi dashur të debatojmë me kryeministrin ose me të gjitha ato parti politike të cilat kanë bërë pjesë në koalicionin qeverisës. E kemi patur të pamundur sepse ato bën marrëveshje të brendshme edhe me Partinë Demokratike që të mos kishte debat politik. Dhe kjo është e papranueshme, unë mendoj se kjo situatë e detyruar nga dy forcat kryesore politike e ka zbeh vlerën e një fushate elektorale dhe vlerën e demokracisë, sepse debati është pjesë thelbësore e demokracisë dhe demokracia në Shqipëri është pasuri e shqiptarëve, nuk është pasuri e dy forcave të para politike aktuale. Dhe me këtë akt, mendoj që këto dy forca politike i grabitën një cilësi, një thesar të demokracisë shqiptare, dhe kjo ishte fare pa drejtë. Ka pas disproporcion të dukshëm mediatik, sepse ju e keni parë që forcat politike të cilat kanë mundësi financiare në mënyra të pajustifikuara kanë qenë të prezente gjithë kohën, edhe në kronikat live, në aktivitetet e tyre elektorale, ne kemi pamundur se ne jemi një forcë modeste nga pikpamja financimit. Ne financohemi me kotat e antarësisë dhe kemi dashur vetë dhe kemi kërkuar vetë që të kemi një fushat modeste. Unë besoj se fushata jonë modeste dhe pa para ka rezultuar shumë e suksesshme, por nga ana tjetër kjo ka bërë kontrastin e madh me forcat e tjera politike të cilat kanë dashur që këtë mundësinë e tyre financiare ta shpenzojnë për të detyruar me forcë përmes propagandës elektoratin shqiptar që të orientohet drejt tyre nëpërmjet kronikave live të gjitha aktiviteteve të cilat kanë qenë shumë mbytëse në televizionet shqiptare, por kanë krijuar edhe një disproporcion mediatik. Para 2-3 javësh doli një raport i bordit të monitorimit të pranë KQZ-s, i cili jepte një rezultat se si forcat e ndryshme parlamentare, pra ato pak forca parlamentare ku bën pjesë edhe Libra, kanë qenë prezente në emisionet e lajmeve të gjitha televizioneve dhe po të llogaritej për një kohë 2 javore, Partia Socialiste kishte marrë 53 orë vetëm në emisionet e lajmeve. Partia Demokratike, mos gaboj, 39 orë, Lëvizja Socialiste për Integrim 13 orë, nëse s'gaboj, dhe Libra kishte vetëm 27 minuta. Pra shifrin se çfarë shproporcioni në pikpamjen mediatike, diçka e papranueshme faktikisht në një shoqëri të qytetëruar, por shoqëria jonë akoma ndoshta nuk ka qenë aq e ndjeshme
për të reaguar ndaj kësaj pabarazie mediatike dhe ndaj këtij pushtimi të televizioneve gjatë fushatës nga partitë të cilat janë të fuqishme në financat e tyre në mënyrë të pajustifikueshme dhe këto financa i përdorin për të ndikuar në imazhin e tyre në fushatë. Si u duken programet e partive politike? Në fakt, më vjen keq që nuk kemi pas mundësi të debatojmë. Ju a thash, ne ishim të privuar, kjo fushat ka qenë e privuar nga debati dhe kemi pas të vështirë të bëjmë diferencën midis programeve të ndryshme politike. Partitë kryesore, sidomos Partia Socialiste, parti që ka pas peshën kryesore në qeverisje, pothuajse nuk ka shpalosur asgjë nga programi i saj. Kryeministri në të gjitha daljet e tija publike ka përdorur vetëm ka kërkuar timonin. Ka kërkuar timonin, ka treguar anekdota, por as nuk ka treguar se çfarë ka bërë në 4 vjet, as nuk ka thënë, shumë pak ka thënë se çfarë do bëj në 4 vjeçin e ardhshëm. Sigurisht që ai s'ka pas guxim të thotë çfarë do bëjë në 4 vjetet e ardhshme, kur nuk ka dhënë llogari për 4 vitet e shkuara, dhe këtë e ka plusuar përmes anekdotave dhe teatrit politik që ka zhvilluar në aktivitetet e veta. Kështu që ne unë nuk jam e prirur sot të bëj debat me ju për programin e Partisë Socialiste ose programin e forcave tjera politike, përderisa kjo nuk ndodhi në mënyrë të arsyeshme gjatë fushatës. Ju keni qenë pjesë e mazhorancës deri në një farë kohe. Më pas bët opozitën bashkë me kolegun Blushi. Si e shihni përplasjen gjatë kësaj fushate mes dy aleatëve në koalicion, PS, LSI? Është përplasje interesash, përplasje për ndarje pushteti. Këto dy forca politike ndanë pushtetin për 4 vjet mbi asnjë bazë parimore, dhe sot duke qartë se çfarë ka ndodhur në 4 vjet, atë çfarë ata u përpoqën ta fshehin për 4 vite, doli qartë për 2-3 javë fushate, sepse në momentin kur këto dy forca politike e ndjenë që rrezikonin njëra tjetrën, filluan të nxjerrin të palarat e qeverisjes, dhe ndodhi ai që ndodhi, që qeverisja 4 viteve u pasi një dele e zezë, së cilës nuk i delte askush më për zot, secili donte ta shmangte nga vetja, dhe kjo është ngjarja më paradoksale që mund të ndodhi në një sistem demokratik. Përplasja e tyre është përplasje për interesa, askush nuk e di se si mund të jetë ardhmja. Unë kam përshtypjen se të trija forcat politike akoma sot nuk e din se çfarë do ndodhi me 25 qershor dhe çfarë do ndodhi pas 25 qershorit. Por një gjë është e qartë, të trija këto forca politike kanë njëjtën fizionomi, i lidh interesi për pushtet, dhe në varësi të rezultatit elektoral, ato do përpiqen të gjejnë rrugën më të mirë për të realizuar qëllimet e tyre të pushtetit, që janë qëllime thjesht përfitimi dhe qëllime përfitimi të klaneve të cilat ato mbrojnë. Do të bëj libra koalicion pas zgjedhor? Gjithçka do të shifet në bazën e rezultateve të 25 qershorit, por libra hyn në Parlamentin shqiptar si një forcë politike për të sjellë moralin politik. Dhe në emër të moralit politik asgjë nuk e lidh libran me asnjërin nga të tre këto forca politike. Libra hyn në Parlament për të sjellë. E përjashtoni mundësinë e koalicionit me secilën forcë? Unë them që ne do të gjejmë zgjidhjen për të mbrojtur interesat e shqiptarëve. Por unë them edhe një diçka, kjo varet nga rezultati. Kë forcë ju përjashtoni kategorikisht për mundësi koalicioni? Unë mendoj që emergjencë kombëtare është largimi i zotit Rama nga qeverisja. Pra përjashtoni Partinë Socialiste nga mundësia për koalicion? Unë besoj se kjo do të jetë rruga më e natyrshme. Nuk kam asnjë përgjigje për të dhënë, sepse thash, kjo varet nga rezultati 25 qershorit. E qartë, por që vetëm Partia Socialiste e përjashtoni kategorikisht. Unë mendoj që është emergjencë kombëtare që zoti Rama të mos jetë më kryeministër i Shqipërisë me papërgjegjshmërinë, me paaftësinë dhe me gjithë të këqija që qeverisja e tij solli në 4 vjet, dhe për të cilat ai nuk do t'ju jap llogari, dhe për të cilat ai do t'ia lërë fajin kujdo tjetër përveç se jo vetes së tij.
ky njeri e tregon që nuk e meriton të qeverisë në Shqipërinë. Unë mendoj se kjo është emergjencë kombëtare. Por, thash, ne shkojmë në parlament për të sjellë moralin qeverisës. Ne kemi qenë për gjithë periudhën e parlamentit kaluar, ne kemi qenë në opozit të fortë edhe me opozitën e këtij parlamenti edhe me mazhorancën, sepse ne duam që ky sistem i kalbur politik të shëmbet. Dhe pozicioni ynë në parlamentin e ardhshëm do të jetë pozicioni moral. Dhe thash, në emër të moralit asgjë nuk na lidh me asnjërin nga forcat politike. Ne do t'i përmbahemi fort asaj çfarë kemi premtuar para shqiptarëve dhe kjo është kryesorja. Dhe për çdo hap që do në marrim në parlamentin e ardhshëm, ne do të jemi në komunikim të vazhdueshëm me anëtarësinë tonë, por edhe me ballhapur para shqiptarëve për të treguar se cilat janë të gjitha hapat tona që zëri shqiptarëve të shkojë ashtu siç duhet në parlamentin e ri. Unë ju uroj suksese, ju falenderoj që ju kisha sot në studio. Faleminderit shumë për jush. Shikues të Channel One, bashkë do të ndajemi këtu, kjo fushat zgjedhore përfundon, jemi në orët përmbyllëse të saj, e shtuna është heshtje zgjedhore, e diela Shqipëria voton, ne rikthehemi të hënën për të nisur një javë të re, të updetuar sigurisht me gjithçka ndodh dhe me rezultatet e këtij procesi votimi. Natën e mirë bashkë.